Do të flasim sot për digitalizimin e arsimit këtu në vendin tonë. Arsyeja është ajo që përhapja e virusit ka bërë që të mbyllen shkollat. E ceka edhe tek intervista me Blendin që nxënësit janë në shtëpi për momentin, po çfarë duhet bërë në këtë gjendje? Do të flasim sot me arsimtarin Satki Ismaili. Mirë se erdhe në emisionin tonë. Mirëmëngjes Rita. Na sqarosh pak si e sheh situatën në vend me këtë mbylljen e shkollave? Po njerë t'ju them vërtetën, pak jemi të brengosur me situatën që është në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Parashtjisës kemi shëndetin e nëzënë dhe shëndetin e të gjithë banorëve në Republikën e Maqedonisë. Mirë po do të patur parasysh edhe sfida tjera që lindin edhe pasojat të cilat mund t'i kemi në të ardhmen. Është pak brengose fakti se fëmijët në Republikën e Maqedonisë së Veriut 2 javë duhet të qëndrojnë në shtëpi pa patur asnjë aktivitet të cilët të jenë të udhëzuara dhe të jenë të koordinuara pak më mirë, duke u nisur nga Ministria e Arsimit Shkencës, Biroja e Zhvillimit të Arsimit, si dhe shkollave. Ne mësimdhënësit jemi në pozitë të realizojmë atë që na thuhet. Na është të thënë se pushimi vazhdon 2 javët në vijim, mirë po aktivitetet në të ardhmen se si do të rrjedhin nuk dim asgjë. Dim diçka se fëmijët, një numër i madh fëmijëve në Republikën tonë, do të thotë diku te 300.000 nxënës, gjenden në shtëpi të pa udhëzuar mirë dhe të pa koordinuar për atë se çka duhet të bëjnë aktivitetet brenda këtyre 2 javëve. Po thash Zoti brenda 2 javëve përsëri të kthehemi në bankat shkollore dhe të vijojmë atje ku kemi mbetur. E kaluara, kjo që humbet, s'ka shans asesi të zëvendësohet. Nuk ka mundësi të zëvendësohet. Të janë 2 javë, të janë 2 javë pjesë e jetës së fëmijës. Të janë 2 javë aktivitete të cilat duhet t'i realizojnë. Atë nuk mund ta zëvendësojsh në të ardhmen këtë që ka kaluar. Po mënyra se si nuk është vetëm që ne të plotësojmë ato 180 ditët që i kemi me ligj të obliguar t'i realizojmë, por të plotësojmë ato zbrastirat që janë të nxënësit. Zbrastirat duhet me mënyra të ndryshme të plotësohen. Ne duhet në këta situata të mobilizohemi. Po kush, të gjithë duhet të mobilizohen, duke u nisur nga sistemi, qeveria, Ministria e Arsimit Shkencës, biroja, shkollat, mësimdhënësit, prindët e kështu me radhë. Po mënyra a është e lehtë, nuk është e lehtë. Kjo është diçka që nuk mund të realizohet për një kohë të shkurtër. Unë jam i brendshëm për këtë. Mirë po pakës duhet të sensibilizohet edhe shoqëria që ti kemi parasysh se gjithmonë mund të ndodhin fatkeqësi elementare, emergjenca të ndryshme, edhe ne duhet të jemi më të përgatitur. Ne nuk mund të arrijm vendet e Unionit Evropian, ne nuk mund të arrijm vendet në nivel global, të cilat janë shumë para nesh. Por ne nuk mund të qëndrojmë edhe duart kryq. Ne nuk duhet të jemi aq skeptik se ne nuk mund të bëjmë asgjë. Ka edhe të tillë për fat të keq, po unë ndaj mendimin se ne nuk mund të përcjellim të gjithë ngjarjet në arsimin në vendeve në Unionin Evropian, mirë po mund të kemi një piknisje. Ne atë po e bëjmë në Republikën tonë, kemi numër plot të mësimdhënësve të cilët edhe në të kaluarën po e kanë bërë, por janë gjithmonë të aktivitetet të realizuara në mënyrë individuale. Ato janë do thotë mësimdhënësit të cilët kanë një zhvillim profesional ndoshta pak më ndryshe, më ambicioz, që mundohen të ndjekim pakës ngjarjet atë që ndodhen në arsimin ndërkombëtar global, edhe ato me vetë iniciativa po realizojnë. Përkrahja nuk është ajo që duhet, por në situata kur vim tani si jemi këta 2 javë, diçka do thotë po zihet thot populli. Po çfarë duhet të bëjmë ne? Ne duhet të jemi ata të cilët pak të ngrim zërin. I ka sakrificas, ka njerëz pakës që ndoshta edhe na gjykojnë për këto aktivitete që ne mundohemi t'i ndërmarrim, po asesi këto nuk janë qëllim të këqija. Këto janë aktivitetet të cilat duhet të ndihmojnë, duke u nisur edhe në ministrisë, edhe shkollave, edhe biros, edhe prindërve e më tepër nxënësve. Nuk bëhen, mendimi im personal është se nuk bëhen për qëllime të këqija. A mendoni që shtetin e ka gjetur pak të papërgatitur ose nuk ka bërë mjaftueshëm që të jetë gati në një rast të tillë siç e kemi tani? Sidomos kur vjen puna për të mundësuar mësimin online. Po e vërtet është, nuk është vetëm shteti ynë i cili të cilin pak na kanë gjetur, themi kushtimisht të papërgatitur, vendet e Ballkanit janë disi në gjendje të njëjtë. Të përmendish mësimin online ose mësimin në distancë nuk është aq lehtë. Unë jam njohës i mirë i saj, do të mundohem ta praktikoj. Jo të praktikoj bie fjala në nivel që ndoshta dikush më mirë e bën atë në vendet e ndryshme të botës, po ka gati 10 vite atë që bëj. Faktet ekzistojnë, do thotë janë. E pikërisht këtë
praktik jam munduar ta barti nga vendet e ndryshme. Kam qenë pjesëmarrës konferenca ku iniciativa nga atje më ka lind që të bëj diçka të tillë. Mirë po, si realizohet në vendet e Ballkanit? Për fat të keq, jo, nuk është mirë, nuk është vetëm në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ti marrën edhe shtete tjera. Mundohen tani ata diçka të bëjnë lidhje me këtë, por jo, të gjithë po themi kushtimisht se të gjithë janë të befasuar. Nuk është mësimi online vetëm një mësim ku do t'i thuhet nxënësve se do të hysh në këtë faqe, mund këtë të gjurmojsh, të hulumtojsh, të shfrytëzosh këto burime. Është pak më ndryshe. Pikërisht unë diçka ndryshe po e kuptoj mësimin online. Ministria, do thotë edhe shtetet që i kemi para, edhe Ministria e Arsimit dhe Shkencës, duhet të përgatit, do thotë një platformë të qartë në bashkëpunim edhe me Ministrinë e Shoqërisë Informatike, me Bironin e Zhvillimit të Arsimit, edhe me institucione tjera, që të kemi në të ardhmen një përgatitje pak më ndryshe në raste jo vetëm emergjence, po edhe në raste tjera, se rinia dhe nxënësit tani kërkojnë një mësim dhënie pak më ndryshe. Duam ta pranojmë këtë, nuk duam ta pranojmë. E di se është pak vështirë për ne që jemi në arsim. Mirë po, digitalizimi e bën vetëm. Shkatësitë dhe dituritë e fëmijëve për digitalizim nuk janë të vogla. Mirë po, çfarë ndodhen me ne të moshuarit? Kuadri arsimor në Republikën e Maqedonisë së Veriut nuk ka zhvillim profesional adekuat pa fajin e tyre. Do thotë nuk është faji i tyre që brenda viteve në të kaluarën kanë patur shumë pak raste për përdorimin, praktikimin e digitalizimit në procesin mësimor. Me raste të veçanta kur me vetë iniciativa, po ndoshta edhe ndonjë trajnim të arsimtarëve grupeve të vogla, mirë po çfarë ndodhen tani? Kjo na vën në dije se në të ardhmen duhet të jemi më syçel, të formohen grupe pune në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës, duke kishur edhe Ministrinë për Shoqëri Informatike, të punësuarit këshilltarët në Bironin e Zhvillimit të Arsimit dhe njohësi të tjerë të praktikantëve, të cilët ka mjaft në Republikën e Maqedonisë. Unë di një numër mjaft të madh të profesorëve në shkollat mesme, shkolla fillore, të cilat kanë përfaqësuar Maqedoninë në shumë konferenca të ndryshme, edhe shumë në gara të ndryshme ndërkombëtare dhe ku janë dëshmuar me vende mjaft të mira. Mirë po, sa kemi përkrahjen, nuk është ajo përkrahje e duhur. Tani çfarë ndodh? Tani askush nuk mund të bindë se veç mund të realizohet për një kohë të shkurtër, një mësim online, një mësim distancë, përveç rasteve pak më të izoluara me vetë iniciative e kështu me radhë. Kjo është vetëm na jep një temi në dije se duhet që të punojmë pak më tepër edhe për digitalizimin e shkollave. Nuk mundemi në një kohë kur tani fëmijët rrinë në shtëpi, po fëmijët tani nuk janë të koordinuar se si të punojnë. Kur po i shohim edhe në parqe lojrat ku qëndrojnë fëmijët, rrugëve, po shëtisin fëmijët, ne duhet të bëjmë diçka. Kjo do të jetë pakës. Kjo është një pasojë jo organizimit, jo vetëm në Republikën tonë, po edhe në Republika tjera. E kam ndjek këtë në kohën të thotë në Kroaci. Para 2 ditëve ndodhi diçka që të mobilizohen edhe ato. Mirë po ato është pak më ndryshe, se sistemi funksionon pak më ndryshe, kushtet materiali kanë më ndryshe, edhe nuk janë të përfshirë të gjithë rajonet në ndërprerje të procesit mësimor. Çfarë ndodhen në Shqipëri? Shqipëri dim, veç po morën hapat pikërisht për të ketë ndonjë mësim në distancë, po nuk është ai mirëfillti. Po fati i mirë është atje se ekzistojnë kompani të ndryshme, të cilat që i diun se kam qenë pjesëmarrës në konferencë ku ato kanë prezantuar mjaft resurse. Normal, mësimi i cili bëhet në shkollë, që është mjaft interaktiv, është mësimi i cili është i pakompensueshëm. Nuk mundet të krahasojmë një mësim digital, online, nga largësia, në distancë, me një mësim i cili bëhet në kushtet klasë. Mirë po kemi situata këtilla kur nuk mundson. Çfarë ndodhen bie fjala raste kur kemi edhe fëmijë që për shkaqe të arsyeshme shëndetësore mund mos vijojnë mësimin 2 javë, 3 javë. Ne edhe atyre duhet të ndihmojmë. Pikërisht është një situatë ku duhet pakës të jemi më siçel, ka mundësi. Unë po ju tregoj se ekzistojnë mjaft platforma të cilët janë online, po mundet që të përdoren edhe resurse tjera, platforma të cilët janë free, pa pagesë, do të ofrojnë. Pikërisht për çështjen e tani koronavirusit, Microsofti lëshoi në përdorim free një platformë pikërisht nga mësimi nga lart. Po çfarë, kemi shumë të thjeshta, kemi do të platforma të cilat janë si bie fjala Edmodo, është shumë e thjeshtë.
Do thotë unë veç po e përdorja, veç ditë kam nisë ta përdori me një grup të nxënësis të cilët po i përgatitin pakës për gara ndryshme edhe mos kemi ndërprerje. Pa thotë a kënaq krejt kjo? Jo, nuk kënaq. Për shkollat e mesme po ju tregoj se është Moodle. Unë po ju tregoj profesor shqiptar i cili shumë mire shfrytëzon një platformë arsimore me nxënësit e shkollat mesme. Po kemi të tillë, para 2 ditëve mu paraqit një mësimdhënës nga Kumanova i cili mbajnë mjaft kurse për gjuhën angleze dhe thotë se dikun me 600 nxënës. Do të thotë sa janë të sakta këto fakte, unë nuk mund të përgjigjem, por ai thotë jam në gjendje gjithmonë ta dëshmoj diçka të tillë. Shif, këto janë vetëm vetë iniciativa të njerëzve. Në rrjetet sociale brenda 2 ditëve po shoh, mjaft arsimtar veç kanë nisë edhe ata diçka të përdorin. A kjo tregon se ne s'duam të lëvizim diçka. Po çfarë do të ndodh me fëmijët e mosha e më të re? Pikërisht këtë duhet ta bën Ministri i Arsimit dhe Shkencës. Të bën pakës kategorizimet, nivelizimet, ciklin e parë, bie fjala të nxënësit prej klasës së parë deri të pestën. Nuk është lehtë me ato të punohet, bie fjala në mësim nga distanca, por ka mundësi tjetër. Brenda këtyre dyteve, sa stacione televizive, sa mediume kanë emisione shkollore për këta fëmijë. Mund të them as pak. Dëgjova pak se kanali i parë i televizionit maqedonist do të fillon të jap bushava azbukat që i thonë, për fat të keq që është shumë pak për këta situata. Po ka mundësi komunikimi të bëhet pak më ndryshe, komunikimin në grupe të ndryshme, platforma, qoftë ne që themi atë Viber me prindët, ku t'u jepen sugjerime sa ç'a mund të punojnë fëmijët. Mediumet ta bëjnë të veten, kanalet brenda ditës të kenë ka një 2-3 orë, bie fjala për një cikël të mësimit në shkollën e Republikës së Maqedonisë së Veriut, pastaj për cikël tjetër e kështu me radhë, për nxënësit e shkollat mesme, është më lehtë. Nuk është arsye të themi se fëmijët nuk kanë shkatësi digjitale. Fëmijët kanë shkatësi digjitale mjaft të mira, po duhet të udhëzohen nga dikush. Ne të rriturit do thotë nuk i kemi atë shkatësi ku t'u ndihmojmë fëmijëve. Pikërisht në të ardhmen, kjo do të bën që t'i jepet rëndësi zhvillimit profesional të mësimdhënësve, që të formohet sado kudo trajnime të ketë ku mësimdhënësit dinë të zhvillojnë mësim edhe nga distanca. Do thotë atë që themi ne një mësim i cili edhe mos kemi situata të këtilla të jashtëzakonshme ku themi, po është nevojë e kohës. Pikërisht në shkollat e mesme do thotë ka mjaft profesor që i di unë që përdorin Moodle. Moodle është do thotë një platformë free, është pa pagesë ku profesor e përdorin. Do thotë shumë mirë dëgjoj tani raste se çfarë do bëhet me maturantët bie fjala që kanë provime shtetërore, të japin provimet e maturës. Koha kalon. Si duhet të veprojnë, çfarë burimesh, ku t'i gjejnë ato burimet? Lingjet e ndryshme, emisionet televizive, mediumet pakës të mobilizohemi që t'u ndihmojmë fëmijët, se fëmijët nuk janë të vetëdijshëm ndonjëherë se çka humbje kanë. Ndërprerja prej 2 javësh edhe pastaj kjo ndërprerje do të ndikon së paku edhe 2 javë të tjera kur të kyçemi në procesin mësimor. E radhës është që të gjithë pa qëllime të ndryshme politike, nuk është koha për të bërë politikë, tani është koha të ndihmojmë të gjithë, të bëhemi bashkë, që të ndihmojmë arsimin, të shfrytëzojmë përvojat të tjerëve përreth që i kemi, të shfrytëzojmë aftësitë edhe mësimdhënësve që i kemi këtu, të shfrytëzojmë të gjitha mundësitë që të dalim nga kjo situatë, se për fat të keq më dhimbsen fëmijë se 300.000 fëmijë qëndrojnë në shtëpi pa udhëzime adekuate nga ne të rriturit. Ju po thoni që ka interesim prej arsimtarëve, ato po punojnë me vetë iniciativë që të bëjnë këtë mësimin në mënyrë online edhe nëpërmjet internetit, por nuk po përkrahet nga shteti, nëse e kam kuptuar mirë. Po, kështu, bie fjala brenda ditës, mua jam paraqitur 3 mësimdhënës nga rajonet të ndryshme të Maqedonisë, të cilët janë të interesuar në mënyrën se si aplikojmë disa platformë arsimore. Ne po i japim disa sqarime, mirë po nuk është as thjesht që vetëm me biseda nëpërmjet telefonave që të mundesh të kyçesh dhe të shfrytëzosh platformat. Duhet pak një zhvillim pak më ndryshe profesional, trajnime e kështu me radhë duhet, ato me trajnime 2 ditore po që se ndodhin, së paku ndihmon që mësimdhënësit të shohin se si funksionojnë platformat digjitale. Janë të lehta, kyçen në grupe nxënësish, janë të sigurta, mund të them 99.9%, janë të mbyllura, do thotë kanë qasje vetëm nxënësit, kanë qasje mësimdhënësi, mundet të kyçet edhe prindi të ndjek atë se ç'ndodhen në atë grup të mbyllur arsimor, edukativ. Mirë po,
A ka mundësi që secila shkollë ta realizon këtë? A ka mundësi secili mësimdhënës? Jo. Të jemi pak më të sinqertë dhe më të real. Nuk mundimi të gjithë. Mirë pa, thua vallë, atë që ka iniciativa dhe ka, themi, dëshira, që numëri madh i mësimdhënësve dëshirojnë që të kyçin digitalizimin të këtilla, platforma të këtilla. Pse mos që mundsohet? Ato shife tash, mua askush nuk mund të bindur se jemi të përgatitur për një mësimdhënie të tillë. Askush nuk mund të mbinde se kjo mund të zëvendësohet. Nuk zëvendësohet me 2 ditë në muajin mars. Këto bëhet fjalë për 10 ditë, dikun do thotë mësimi duhet të përfundon nga 20 qershor. Do thotë nuk mundet. Do thotë është e pamundur. A dihet se në çfarë kushte në qershor e kemi situatën, temperaturat, nxënësit veçanisim mendojmë për pushimet verore e kështu me radhë. Po sidoqoftë duhet të gjithë të ndihmojmë, të mobilizohemi, të japim sugjerimet tona, të japim mendimet tona. Mundemi të pajtohemi me mendimet e njëri tjetrit, po asesi të gjykojmë se nuk bën, është ashtu, nuk ka mundësi. Do thotë energjia pozitive po i çon shoqëritë përpara. Kemi kuadro, kemi nxënës, kemi mësimdhënës të tillë, mendoj se do t'ja arrijmë të dalim të bërë. Po mbi të gjitha, shëndeti është. Ta kalojmë këtë sfidë. Tani është shumë vonë që ne të marrim hapat mëdhej edhe të bëjmë diçka për këta fëmijë që po rinë nëpër shtëpi. Po çfarë mund të bëjmë konkretisht për ta në këtë situatë që jemi? Në këtë situatë vetëm të bëhet në mënyrë sa më të shpejt një udhëzues për fëmijët e shkollave fillore dhe të mesme, ku t'u jepet sugjerime konkrete. Diçka e tillë po veç po dolin në Shqipëri nga praktikantë të ndryshëm, do thotë të cilët qeveria dhe Ministria e Arsimit veç po i jep si sugjerimet e prindërve dhe nxënësit, ku shkurt me disa sugjerime tregon se si duhet të veprohet me fëmijën në shtëpi. Mënyra se si mund të marrin mësime online, si të shfrytëzojnë burimet online, si të shfrytëzojnë videot e ndryshme, si të shfrytëzojnë mediumet. Po jo vetëm këtë, si të punojnë fëmijët edhe aktivitete tjera me fëmijët në shtëpi. I kanë resurse tjera, i kanë libra. Si të veprojnë me ata fëmijë, si t'u japin ndonjë punim të bëjnë në shtëpi, si mund të lexojnë një libër, si mund të lexojnë për fëmijën e vegjël një libër të ilustruar, të bënë një punim praktik, të bënë një aktivitet brenda familjar. Do thotë nuk bën krejt shtetet, do thotë vetëm jashtë i kryejnë aktivitetet nëpër shkolla. Po hajde të marrim sa shkolla ka bie fjala në Afrikë, të cilat nuk i kanë kushtet, për ata gjithmonë janë kushte emergjencë, po gjenden mënyrë për të punuar me ta. Tani për tani do të thotë na duhet një udhëzues, mënyrën se si të veprojnë prindërit dhe me fëmijët nëpër shtëpi. Ajo diçka një udhëzues si mund bëhet më shpejt. Edhe të jepen burimet online ku mund t'i shfrytëzojnë. Tani nuk është në pyetje ajo se a ka përputhje programeve në Republikën tonë me përputhjen e programeve të cilat janë në Republikën e Shqipërisë, edhe në vende tjera. Po diçka të gjejmë gjëra që na ofrojnë, diçka që përbashkët që fëmijët më tepër të kenë aktivitete në shtëpi e mos t'i shohim rrugës se nuk fitohet asgjë nga ky pushim pasiv që i them unë. Ky është një pushim pasiv ku fëmijët vetëm qëndrojnë flejnë në shtëpi, dalin jashtë, qarkullojnë rrugëve, qarkullojnë terrenet sportive, a mund të them shumë pak kohë realizojnë aktivitete arsimore në shtëpi. Mendoni që prindet i kemi të gatshëm që të përshtaten një farë mënyrë nëse ju jepet udhëzime? Po, nëse ka konkret diçka, do thotë, ne kemi këto ditë bie fjalë udhëzime që jepen nga Ministria e Shëndetësisë se si të veprohet. Po mendoj një pjesë bukur e madhe e popullatës po i respekton ato. Unë personalisht duke i patur ato udhëzimet e Ministrisë Arsimit, Ministrisë Shëndetësisë, unë veproj konform tyre. Pse mos veproj edhe një prind konform udhëzimeve që jep Ministria e Arsimit? Nëse thotë se brenda kësaj kohe mund t'i shfrytëzoni këtë, mund të bëni këto aktivitete, me këtë nivel të fëmijëve do të këto aktivitete. Do thotë ma ndryshe, ma të bindur jemi për atë që bëjmë. Personalisht ja po them unë, kam disa mundësi të realizoja aktivitete online me një grupe të nxënësve të caktuar. Mirë po nuk mund ta bëj, e dini për arsye se mua askush nuk ka dhënë leje se mund të veproj ashtu. A thua vallë nesër nuk mund të gjykohem për atë se gjykohem të dikush të më jep sugjerim se kush të ka thënë veprojsh kështu. Kush me çfarë të drejtë ti po realizojsh mësim të këtij. Kur nuk e as udhëzues, as sugjerime, as një vendim, atë që mund të realizojmë. A kur do të kesh diçka, një vendim, një udhëzues nga ministria, pak më ndryshe do të veprojsh. Ke mbështetje më të fortë. Prindërit janë të interesuar. Do të jam brenda këtë ditë unë kam komunikuar me disa prind, edhe
dinë se ka mundësi të tilla të veprimit, edhe veç po kemi nisë të realizojmë diçka. Po është e vogël, është po, piknisja gjithmonë është e vogël, po shpresat janë më të mëdha. Çfarë do ju sugjerojë nxënësve, ti si arsimtarëve tani në këtë gjendje që jemi? Çfarë do ju sugjeroje të bëni në këtë kohë që janë në shtëpi? Një sugjerimi im është për të gjithë nxënësit tani të cilët gjenden në shtëpi, mos bëjnë ndërprerje totale të asaj vetëm e kishin një vazhdimsi në shkollë, por të vazhdojnë me aktivitete vetanake. Po cilat janë ata aktivitetet vetanake? Nëse asgjë tjetër, secili në raftet në shtëpi ka ndonjë libër. Kanë libër të cilën mund ta shfleton, të lexon diçka. Po secili ka mundësi të tillë që i kanë celularët, tabletet, i shfrytëzojnë, të hyjnë në faqe ku mund të gjejnë pakës resurse arsimore, të gjejnë video të cilat pak do t'ju ndihmojnë sa do kudo të njihen me situata të ndryshme, lëndë të ndryshme. Pa mua a thua vallë se të mundën të gjitha lëndët? Jo, pa atje ku shprehin interesim pak më të madh. Ti koordinojnë veprimet e veta, aktivitetet edhe me prindërit. Atë që u thuhet ashtu të veprojnë, por duhet ta kemë parasysh diçka. Gjithmonë të mundohen që digitalizimi, aktivitetet në shtëpi të vendojnë në vijshmëri të asaj që e kanë patur në shkollë. Këto ditë do të kalojnë shpresojmë gjithë, të kemi mbi të gjitha shëndet të mirë, edhe të kemi një të ardhmë më të mirë për ta, do të jemi siçherë që krejt këta lëshimet që janë bërë edhe nga ana jonë e gjithëve, që pakës t'i plotësojmë të ardhmen edhe mos na befasojnë si gjithmonë që të na befasojnë situatat e këtilla në shoqëri. Faleminderit shumë që ishit sot me ne dhe unë ju kërkoj falje që ju kam nxjerr nga shtëpia sot. Ju falenderoj Rita, kënaqësia ishte ime, përndryshe brenda këtyre ditëve është dalja ime e parë. Mundom të respektoj pakës udhëzimet e Këshillit të Ministrisë së Shëndetësisë. Faleminderit shumë. Ishim kështu me arsimtarin Sadki Ismaili, biseduam pak për digitalizimin e arsimit, e mësimit këtu në vendin ton, por edhe për situatën e cila është krijuar këtu në vendin ton. Kthehemi në studio tani.